korupcioni, droga, këto probleme në parlament, njerëz kriminuar, mos realizimi i vetingut, që nuk përmërë një vesh juve si pozit o pozit, a nuk e pengojnë Shqipërinë për ty në Evropë? Nuk besoj se këto janë gjëra të cilat në disa raste janë paledzushme. Një pjesë e mos marrëveshjeve karakterizojnë me një fenomen shumë të vjetër në politikë. Kemi pas dhe ne këtë, kemi qenë opozitë. Nga ndonjëherë ideja është që po krijove rrëmuj ose po krijove problem, atëherë ti je opozitë e fortë. E kam fjalë, jo, e kam propozitë, kam vete. Propozitën e kam pyetur me vete. Rrezikojmë, rrezikojmë për procesin integrimit, po do bëjmë këto. Po, rrezikojmë.